voce finga era. Edhe këtë vit, qyteti Korçës është zbukuruar me mantelin dhe ngjyrën e festave. Ndërkohë, në çdo bar të qytetit ka serenatist, të cilët performojnë për turistët vendas dhe të huaj. Si ka lindur dhe si është trashëguar kjo traditë kaq e bukur? Si është bërë kaq e famshme dhe pse sot serenatat janë këngët më të preferuara për turistët që vizitojnë Korçën? Për gjitha këto ne kemi përgatitur një material kushtuar një prej pasurive më të veçanta që Korça ka. Në një nga restorantet e qytetit të Korçës, takojmë serenatistin e vjetër korçar Vas Kërniçon, i cili nuk uron të na tregoj historin dhe lëvrimin e serenatës ndër vita. Në qoftë se do të flisnim në vitën 1936, unë përmarë vetëm një si fakt, në qytetin e Korçës, ka qenë një nga qytetet më të mund të ishin 200 pjanë, në gjithë qytetin e Korçës. Imaginohet sa kitara kishte, dhe mandolina, violina dhe vegla tjera frimore, sepse ka gëllonte e gjithë qytetin nga të gjitha gjërat e bukura, nga artet e bukura, sepse kishte një zhvillim tjetër, dhe Korça dalloi në të gjithë trevat shqiptare, sidomos në Ballkan, për ecurinë e saj në muzikë. Siç kemi edhe tefta tashko korçon me shumë korin lyra, që është një nga simbolet e qytetit tonë përsëri, që është ngritur mbi serenata dhe kaloi në këngët patriotike, në këngët erotike dhe në shumë këngë tjera satirike, të cilat u zhvilluan dhe më vonë, pas luftës së dytë botërore. Pas lirimit, filovi përsëri të glonte, por në duhet ta themi dhe me dhimbje që në vitet, pas viteve 65-67, u ndërpre dhe u ndalua të këndoheshë serenata në për lokale, në për to, dhe shumë këngë të ndryshme u transformuan dhe në tekste, për t'i shërbyer regjimit që ishte në atë kohë diktaturës. Kështu që në vitet, unë kam pasur fatin e madhë që kam kënduar dhe fshehur, me shokte, me miqtë e mi, në vitet e diktaturës, në vitet 80-90, në vitet e gjimnazës, kur kemi qenë në ato vite që këndonim që të gjithë së bashku, dhe pse mos themi që edhe policia na ndiqte, ndoshta edhe nuk na kanë futur në burg, ose themi ashtu. Donin, jo, si ishte në rebelimi, ishte më shumë në kënaqësia që ndjenim ne, për veten tonë, për qytetin dhe për trashëgiminë. Dhe në vitet 90 pati pasaj një tjetër stat, por filloj të mos merte formë të dur, kurse në vitet 98 ne që të gjithë umblodhëm bashkë me në krye dhe Mjalla Qandrean dhe me shumë serenatist të vjetër të kryonim shoqatën e partë të serenatës korçare dhe e kryuam. Ne jemi në shoqatë dhe unë tashme jam kryetari shoqatës korçare.
Dhe shu dhe Mjellaq Andrea, zoti Mjellaq Andrea është presidenti nderi i shoqatës, se ka qenë me kryesorët, dhe kryuam dhe shumë aktivitetet tjera me serenatën, me dhe festivalet e serenatës, 2-3 festivale u bënd, me të më vonë u shpërndanë për qytet, bënim javën e serenatës korçare, më tutje pas e kaluan për grupet ndryshme, dhe në vitin 2012, ne kryuam dhe një grup tjetër të veçantë, që unë duha ta përmend, sepse e kam dhe për kënari për veten time, po ishte një gjë e bukur e Korçës. Disa djemë të rinj, duke futur dhe djalin tim, që sot nuk është këtu, është në Amerikë, i binin kitarës dhe thonë, pse mos krijojmë një grup në tonin me të vegjli që ti mësojmë të gjitha këngët e serenatave. Dhe krijuam një grup shumë të bukur, me 100 serenatistë. Shumë njerëz vinë, duam thjesht të dëgjojmë serenatat, sepse jemi ngopur me gjërat e tjera. Dhe duam serenatat që bie. Ne jo se nuk jo plotësojmë dhe gjërat e tjera, do më thënë kërkesat e ndryshme që mund të kenë, pas po 2-3 orë, tek ne është serenatë originale korçare, si që duan dhe vërtet. Sepse vërtet Korça është, unë kam qëtë gjithmonë në serenatën ilaçin më të mirë për stresin dhe për gjërat e tjera. Është terapi, edhe për zemrën, terapia e shpirtit. Tashmë jemi zhvendosur në një pikë tjetër të qytetit, pikërisht në pazarin e vjetër, ku janë të shumta baret dhe restorantet në të cilat performojnë artistët serenatistë. Experiencia ime me muzikën ka nisur në moshën 4 vjeç e gjysmë, ku jam spikatur nga vetmami im dhe kam marrë pjesë në disa festivale të fëmijëve në Korçë. Që aty jam përpjekur që të jem aktive në koncertet e ndryshme të bashkisë dhe sot në lokalet e Korçës. Duke ditur që njerëzit kushdo që vjen pëlqejnë serenatën, mund të them se nëse çdo kush vjen në Korçë dhe kërkon një muzikë, personat e veçantë, që domethënë personat që vijnë në qytetin e Korçës patjetër kërkojnë serenatën. Dhe mund të them se serenata është një nga format më të bukura të muzikës, pasi në bazë të saj ne flasim për dashurinë, flasim edhe për bukurinë që mund të ketë qyteti, edhe për vajzat, edhe për çunat, dhe ata përshtaten, domethënë bëjnë pjesë e serenatës, ndryshe nga disa këngë të tjera. Mund
të them se si fillim, si çdo i ri i moshës tonë, un kam pëlqyer si fillim këngët moderne, këngët që dalin së fundmi, ato të huaja, por përdesa jam një korçare, duhet patjetër që dhe serenatat t'i di, pasi do vi një rast që dikush do i kërkoj. Dashuria për serenatën ka nisur kur kam dëgjuar nga Spanja Pipa, e cila është një nga këngëtarët e vjetra të serenatës, dhe është ajo që më ka dhënë edhe pak shtysën për të mësuar serenatën. Gjithë qytetet e Shqipërisë janë qytete shumë të bukura, por mund të them që Korça ka diçka të veçantë, diçka që qytetet tjera nuk e kanë. Mund të them që çdo kush që vjen në Korçë dashurohet me qytetin tonë dhe është e pamundur që ata, më thënë, mos shkelin më në këtë qytet. Doja t'ju thoja turistëve që nuk kanë shkelur akoma në qytetin e Korçës që kanë humbur shumë mbapar nga Shqipëria. Kultur, traditë, mikpritje, ushqim i mirë, të gjitha bashkëshoqërohen nga serenadat korçare, aq të vjetra dhe të bukura. Ata që zgjedhin Korçën të parën vendosin muzikën. Prandaj, nëse ende nuk e keni shijuar qytetin, festat e fundvitit janë periudha më e bukur për ta bërë. Ju presim në Korçë. Senato Korçare është një muzikë që preferohet nga gjithë, besoj, gjithë ata që vinë këtu e duan Senato Korçare, është baza, si të thuash. Plus që nuk ka artist korçar që nuk këndon Serenat Korçare, kështu që është një gjë që e kanë gjithë artistët pothuajse. Edhe e këndojnë sepse është vetë që është qyteti që na lidh, domethënë. Korça është qyteti i serenatave, qyteti i traditës dhe normalisht të gjithë artistët korçar këndojnë Serenata Korçare. Normalisht. Dhe Senato Korçare janë ato këngë të cilat i dedikojnë më së miri dashurisë, domethënë, dhe normalisht qyteti toni ka traditë që thashë më përpara dhe pëlqejnë nga të gjithë vizitorët që vijnë fundjavave këtu, domethënë. Jo vetëm këtu, por në çdo lokal besoj që ka muzikë live në qytetin e Korçës. Qyteti festave preferohet nga të gjithë, por më së shumti nga të dashuruarit. Pra në xhaku dhe me një gotë verë, Syri Televizion ju uron gëzuar festat. Так se resta vraja, vos mi so. Pu me ti moru, pu se po pasi. Te lo ne se do, tu mo lo mo. Ali te kianita, as mi verás.